Ky është horoskopi ditor i datës 16 tetor 2023, mundësuar nga 10 Euro do Travel. Dashi, Marsi do t'ju gjendet pranë gjatë kësaj dite dhe do t'ju bëjë jetën në çift akoma dhe më të bukur se sa ka qenë. Shfrytëzoni çdo mundësi pranë partnerit. Beqarve, më në fund do t'ju qesh fati. Nuk do të ndihen më vetëm sepse dikush do të fillojë të bëhet pjesë e pandashme e tyre. Në planin financiar do të bëni disa shmenduri që mund të prishin ekuilibrin. Demi, bashkëpunimi dhe komunikimi do të mbizotërojnë gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift. Nuk do t'i mbani asnjë sekret atij që keni në krah dhe kjo do të bëjë lidhjen tuaj më të thjeshtë. Beqarët do të neglizhojnë disa mundësi të mira për takime dhe ky do të jetë një gabim i rëndë. Në planin financiar duhet të vazhdoni të ruani maturinë dhe të mos shpenzoni. Binjakët, jeta juaj në çift do të jetë si një det i qetë gjatë kësaj dite. Do të kuptoheni më së miri me atë që keni në krah dhe nuk do të krijoni asnjë konflikt. Beqarët duhet të përgatiten për një ditë plot emocione dhe të papritura. Mos refuzoni asnjë takim që do t'ju kërkohet. Neptuni do të sjellë fat në sektorin e financave dhe situata mund të përmirësohet më shumë sesa ju e mendonit. Gaforia. Dielli do të shkëlqejë sot në jetën tuaj në çift dhe çdo gjë do të shkojë më së miri mes jush dhe partnerit. Përfitoni për të diskutuar mbi të ardhmen apo për të treguar ndonjë sekret të mbajtur prej kohësh. Nëse jeni beqar, nuk do të keni as sot fat për të gjetur princin e kaltër. Bëni durim. Në planin financiar do të kaloni disa vështirësi të vogla, por shumë shpejt situata do të stabilizohet. Luani. Lidhja juaj në çift do të ndikohet negativisht nga planetet sot. Do të jeni të detyruar të gënjeni shpesh partnerin në mënyrë që të mos keni debate me të, por edhe gënjeshtrat i kanë këmbët e shkurtra. Beqarëve nga ana tjetër do t'ju rrasë zemra shumë fort. Në planin financiar do të gjendeni në një situatë delikate dhe as pak të favorshme për të kryer investime. Virgjëresha. Do të jeni gati të bëni edhe çmenduri apo sakrifica gjatë kësaj dite me partnerin tuaj, vetëm që lidhja mes jush të forcohet edhe më tepër. Edhe ai do të jetë gati të plotësojë dëshirat. Beqarët do të vazhdojnë të ëndërrojnë për dashurinë ideale, por as sot nuk do ta gjejnë atë. Financat do të jenë shumë të mira, megjithatë nuk duhet të shpenzoni pa pushim. Peshorja. Do të jeni shumë sensual gjatë kësaj dite në lidhjen që keni krijuar dhe do të kaloni momente të paharruara në krahët e partnerit tuaj. Beqarët nuk duhet të ëndërrojnë më shumë se sa duhet, sepse do të zhgënjehen nga realiteti. Qëndroni me këmbë në tokë. Në planin financiar do të keni fat dhe do të kryeni disa investime. Akrepi. Në jetën në çift nuk pritet të ketë asnjë problem gjatë kësaj dite. Partneri do t'i kuptojë prioritetet dhe do t'ju plotësojë dëshirat. Për sa i përket beqarëve, ata nuk do të jenë shumë të privilegjuar. Megjithatë, sharmin që kanë duhet ta vënë më shumë në veprim. Financat do të jenë të qëndrueshme dhe as pak problematike. Shigjetari. Nëse kohët e fundit keni menduar vetëm për t'u argëtuar me partnerin, tani ka ardhur koha që t'i merrni gjërat seriozisht dhe të mendoni pak më tepër mbi të ardhmen. Beqarët do të vazhdojnë të jenë në kërkim, por përsëri pa shumë fat. Mërkuri do t'i mbështesë në planin financiar dhe do t'i ndihmojë që të kalojnë situatën e vështirë në të cilën ndodhen. Britsjapi. Ditë shumë e tensionuar kjo e sotmja për të dashuruarit. Nuk do të bini dakord me ato që do t'ju thot partneri dhe do të kërkoni që t'ju dalë juaja. Mos u tregoni i realist. Beqarët nuk duhet të bëjnë sakrifica për të arsyes vetëm për të gjetur personin ideal. Financat do të jenë shumë të mira, megjithatë duhet të vazhdoni të ruani këtë ekuilibër. Ujori. Jeta juaj në çift nuk do të jetë as pak e qetë gjatë kësaj dite. Her pas here do të keni mosmarrveshje me partnerin, por në mbrëmje pasioni do të rindizet fuqishëm. Beqarët do ta ndjejnë edhe sot peshën e madhe të vetmisë. Edhe pse do të jenë në kërkim, nuk do ta gjejnë personin ideal. Në planin financiar mund të kryeni disa transaksione sepse situata do të jetë shumë e mirë. Peshqit. Pas një periudhe jo shumë të mirë për jetën tuaj në çift, marrëdhënia me partnerin do të fillojë të përmirësohet. Do të kaloni më shumë kohë së bashku dhe do të flisni më lirshëm për gjithçka. Beqarëve do t'ju duhet të bëjnë zgjedhje thelbësore, të cilat do t'ju ndryshojnë tërësisht jetën. Në planin financiar mos shpenzoni shumë nëse nuk jeni të sigurt se situata do të jetë e qëndrueshme. Ky ishte horoskopi ditor i datës 16 tetor 2023, mundësuar nga 10 Euro do Travel.